Mëmbrëma, mirë se keni ardhur në Shqip, në Dritare Televizion. Sot kam një histori të bukur. Një histori të bukur, madje shumë të bukur. Është historia e familjes Gjadri. Unë jam shumë e kënaqur që djali i familjes zgjodhi Shqipin për të treguar historinë e një brezi që ndërtoi Shqipërinë në fund të fundit të kërkova, që ju që krenojeni me prindrit tuaj, bëheni me zë të lartë. Tregojeni në Shqip, historinë e prindërve, historinë e gjyshërve, të njerëzve që bën Shqipërinë, dhe faleminderit zoti Gjadri. Edhe unë ju falenderoj shumë zonja Rodina. Gratë parë ju komplimentoj jashtë mase për emisionin, që është ndër emisionet më të mirë dhe më interesant, dhe që njëkohësisht trajton tema nga më aktuale dhe më seriozet në që i përkasin realitetin shqiptar, dhe të falenderoj shumë. Unë u knaqa vërtet, sepse kjo është e gjë që kërkova, që kjo është një 30 vjeçar që ne jemi, na duket se kur bëjmë para, në fakt, unë nuk besoj që shqiptarët ose po bëjmë para, por flasim shumë për parat, edhe nuk flasim për kujtimet, nuk flasim për krenarin, nuk flasim për prindrit, në rastin tuaj edhe për gjyshin. Besoj ju të gjithë e dini, po ne do të tregojmë fotografi dhe do të tregojmë histori. Histori të një jetë, të një jetë të jashtëzakonshme, të gjyshit tuaj, që bëri urën e famshme? Faktikisht ka qenë zbatusi urës, zbatusi urës matit. Dërko, unë do doja një moment vetëm të kisha fotografinë e urës, sepse kemi... Po, pa tjetër. Shumë. Kemi shumë fotografi, ajo, kjo është ura e Ramës, jo e Gjadrit. Kjo është projekti i rehabilitimit të urës. Po, prandaj thashë ura. Që shpresojmë të bëhet siç duhet. Po, duat kemi një foto të vjetër. Është një foto e vjetër, kam përshtypjen që gjyshi po kalon në urë, kur ura është... Ajo foto, për hirë së vërtetës, jemi edhe korrekt me teleshikusit, nuk ka të bëjmë me urë në matit, është një nga urët që është rindërtuar në vitet 26, ku gjyshi ka qenë ndër protagonistët kryesor. Është gjyshi po jo ura. Gjithsesi, kur të mundeni të mënzirni pak urën e matit, do doja shumë regjia, urën e matit para, ndërkohë që flitej për, sepse këtu u folë shumë për urën e matit, kur u folë që ne mund të umbisnim. Po, pa tjetër. Cila është historia, në fakt? Gjyshi fliste, ju e keni... Atëherë, historia urës së matit është e tillë. Ura e matit është ideuar dhe projektuar në kohën e mbretit Zog. Ka qenë një kompani italiane, Mazzorana & Co, e cila ka kontraktuar një studio projektuese në Stuttgart, Gjermanisë, e cila ka qenë e drejtuar nga një ndër personalitetet më të famshme të kohës, Emil Mersht. Ka qenë inxhinier ndër më të famshmit në fushën e betonarmes. Në fushën e betonarmes. A i ka qenë projektuesi i urës matit, ndërsa gjyshi ka qenë zbatusi saj. Gjyshi juaj, Gjovalin Gjadri, ishte zbatusi. Zbatusi urës matit. Projektuesi ka qenë Emil Mersht, një ndër shkenstarët më të shquar të kohës për strukturat betonarme. Dhe faktikisht ura i ka bjetuar pa fund, vetëm tani tërmeti krijoi. Po. Ju kur dëgjuat që ura mund të rënohej? Merdi është mase keq. Dhe shpresova që të arrijeshe diku, që të krijoshe një, si thush, program rehabilitimit saj, dhe më në fund u arrit, edhe në falë meritës qeverisë zotit Rama. Kjo është një nga harqet e cila faktikisht është një histori, mund tjetë hedhur nërë gjatë tërheqjes trupave Gjermane, pastaj u parandalua, është një nga harqet. Por dëmtimin kryesore ka pasur nga problemi i marrjes inerteve në lumin matë. A kjo shkatroj urën? Në më dhënë, urën e gryen? Absolutisht që faktori kryesor për shkatrimin e urës ose për degradimin e saj ka qenë marrja e inerteve nga lumi. Matë.
Asgjë tjetër, as përmbytjet, as jo, tërmetet, jo, as koha, as vitet, asgjë, por marrja inerteve. Marrja inerteve. Që është një nga grabitet më të mëdha që po i bëhet, i shbër natyrës, i shbër Shqipërisë dhe nuk është ndaluar. Po, jo, edhe kjo nuk është problem, se siç e dinë gjithë shqiptarët, nuk është problem vetëm për lumin mat, por është në të gjithë lumenjtë të Shqipërisë, Shkumbin, Seman, Vjosë, edhe kudo. Po, dhe ato i kanë rëzuar ura tona, po kjo ka qenë një ure veçantë. Pa diskutim. Një ure jashtëzakonshme. Pa diskutim, është një lloj, jo një lloj, por është monument historik. Monument kulturë, monument historik, dhe i shpresojmë që dhe rehabilitimi i saj, ose restaurimi i saj, të jetë në parametrat që duan. Sepse nuk është e lehtë që të restaurosh, edhe të restaurosh një objekt, monument kulturë, nuk është e lehtë. Ka firma specializuara. Unë shpresoj shumë dhe kam besim shumë në firmën që e ka marrë përsipër këtë detyrë themit vështirë, por ka firma specializuara. Firmat italiane, për shembull, janë ndër firmat më të mira në këtë fushë. Ka lënë gjyshi projektet, mënyrën, shënime për urën, ka lënë diçka? Ka lënë patjetër, por shënimet kryesore janë në arkivën teknike që ndërohet ndërtimit dhe në arkivën botore, sepse përveç arkivës teknike të ndërtimit, ekziston dhe në arkivin qendror të shtetit, arkiva e punëve botore. Dhe aty ka materiale shumë interesante. Por mund t'i referohem, në çdo rast. Po, pa diskutim. Ata që do punojnë me urën kanë cilit material t'i referohen. Pa diskutim. Po shikoja disa fotografi që ju më dërguat të librave, ju lutem mi trego regjia fotografitë e librave. Po. Të jo, këto janë të babait. Këto janë babait. Rrim edhe pak tek gjyshi. Po. Profesor Gjovalin Gjadri, Gjadri po. Shkenca, volumi 2, këto janë të gjitha të pabotuara. Atëre, kjo pjesë, volumi 2 i shkencës konstruksioneve, është i pabotuar, është thjesht në dëshkrim, është një vepër me, tani, me modesti them, me vlerë shkencore, dhe unë e kam si një qëllim, ose si një sfidë që të arrit të abotoj. Nuk i botoj gjyshi këto? Jo, nuk arriti. Babai arriti deri farmacit, botoj volumën e parë, po dhe i në prap midis dorëshkrimit dhe... Pra nuk kemi një botim sakt dhe të plot të... Por ama i keni të ruajtur, në arkivin e familjes do gjë është e ruajtur. Absolutisht po. Jo vetëm ky, kemi disa vëllime të pa botuar. Absolutisht po. Ja, kjo është puna që ka bërë babai për pjesën e parë të... Që ka botuar. Shkencës konstruksioneve, le themi gjysë e botuar, se nuk ka arritur në nivelin dhe standardin që i duhet botimi. Ishte ndonjë amanet që i la gjyshi babait? Për librat, për punën? Nuk di, nuk jam dieni, me thënë, për t'jem si sinqert, nuk jam dieni. Ndërko, kam dhe të tjerë libra, kam jo pak libra, po. Po, ja, kjo është pjap, kjo është prap në shkenca konstruksioneve, vazhdon, sepse janë disa volume, është pjesa tret, ka gogja, do shkrimi shumë voluminos, dhe nuk e di se nësa volume mund ndahet në momentin që do arrit ku të botohet. Po të tjera pun, ku ka firma në gjyshi juaj? Përveç urës që është emblematike është. Po, atëre, një nga urët, le themi, sepse t'jemi të sakt dhe nga ana shkencore, në urën e matit, si që thash, ka qenë thjesht, ka qenë zbatus i saj. Ndërsa një ndër urët ku e i ka, le themi, ka pas kulmin e arritjes ti shkencore, ka qenë ura e gomësiqës. Ura e vjetër e gomësiqës, ose variant i par i saj, ka një, themi, projekt tepër original, tepër pararoj për kohën, për nivelin e shkencës në atë kohë, që është teknika e pararendjes, dhe në pak vëndet botës, ajo në atë kohë, si thush, aplikoheshe. Dhe gjyshi arriti të bëj në Shqipëri në atë kohë. Çfarë viti? Dhe problemi ishte që, ose fatkejësia ishte që trupat gjermane gjatë të rreqës e shkatruan urën, sepse fatkejësia e urëve është që në kohë lufte janë objekte, themi, strategjike, dhe gjithmonë janë objekte i ushtrive
për ka qëlluar që janë shkatruar, si që është dhe rasti urës Gomësiqës. Dhe, duhet shtoj, në fal, mbi bazën e projektit urës Gomësiqës, Gjyshi ka referuar në Kongresin e Urave, Kongresin ndërkombëtar në Berlin, në taman Berlin në vitin 36 ka qënë, ka parqitur këtë projektin original të urës Gomësiqës, i cili është vlerësuar jashtëmase nga pjesëmarrësit në... Dhe për ironi të fatit, po Gjermanët e bombarduan të urë, e bombarduan, ku a i referoj. E bombarduan. Gjyshi, kur është ndarë nga jeta? Në 74, në mars të vitit 1974. Ka pasur kohë, edhe ju besoj e keni njohur Gjyshi? Po, pa tjetër, unë kam qeni vogël, kur e kam njohur, në klas 3 fillore, me gjitha të kam mjaft shumë kujtime, bukra. Pista të regonte për urat, për punën? Tani, për jësë vërtetës, unë në atë moshi kam qënë nuk është se... Nuk të gjoni t'ju, pa imba se të regonte. Po, i të regonte. Më tepër i kam ka babaj këto... Kujtimet e punës. Kujtimet e punës. Por, thash, ura Gomësiqës është një moment shumë i veçantë dhe shumë kyç i karierës ti në... Përse i përket krimtarisë shkencore. A i nuk punoj mbas çlirimit, me se u morë? Absolutisht po, punoj mbas çlirimit dhe u morë kryesisht me rekonstruksionin e urave të shkatruara gjatë luftës dytë botërore. Dhe ka qenë ndër, si thosh, kryesorët, inxhinierët kryesorë që është marrë me këtë aktiviteti. Pa mohuar punën e shumë me shumë inxhinierëve tjerë, cilët po ashtu me të njëjtin përkushtim, kërën të gjithën veprimtari. Tërko, në gjurëmët e babajt, po jo fix, sepse ndryshon pak nga urat e uj, është babaj juaj, në gjurëmët e babajt të ti. Po. Emri ti më duket shumë i veçanë, pse Egon? Sepse, duke qenë se Gjyshi ka jetuar në Austri, që le themi në moshë rrëdivisht 8-3, ka qenë imësuar dhe i ambientuar me atë lojë kulture, duke qenë se ka jetuar aty. Dhe emrat që i ka vënë edhe djalit, po dhe mua, pa mërështi se Ervin është emër pak më i përhapur, në Shqipëri, Egon është një emër tipik austriak. Dhe kjo është arsyeja. Mua më bëri përshtypje shumë edhe libri që i kështë kushtuar gruas. Po, bashkëshortës. Po, shumë e veçantë. Ajo vdiqë herët, si dhe që historia? Historia sa që një loj, temi, si që janë shumë fatkesi një jetë që ndodhin, një gjarje tragjike tjetës, usmur nga tuberkulozi në atë kohë, dhe vdiqë shumë e re, në më thënë. 6 vjetë, masi kishë linur babajnë. Në më thënë, babaj ngeli jetim, ose pa nënë e ti, 6 vjetë në basi lindi. Gjyshi ishte Shkodran? Po, Gjyshi ka qenë Shkodran. Po, Gjyshja? Gjyshja ka qenë nga familja Toptani, ka qenë vajza Abdi Toptanit, dhe themi një nga njerëzit më patriot dhe më si thush më fisnik, nuk du të jemë jo modest, por njëri te për fisnik, te për imi, do me thënë, te për adhe dashës, te për patriot për Shqipërinë, do me thënë. Sepse dega Toptanësve, si shdijet nga historia, ka pas shumë personaje, ca pozitiv, ca negativ, por jo se është Tërgjyshi, ose... E Stërgjyshi juaj është Abdi Toptani? Po, Abdi Toptani ose babaj Gjyshës. Ideja është a i ka qenë një personaj të tepër pozitiv në historinë e Shqipërisë. Me veprimtarinë e ti politike. Dhe më thënë, pasë të shqirimi, duhet këtë pasë probleme familia për shkak të originës? Atëhere, po, pa tjetër që probleme ka pasur. Ka pasur. Ka pasur probleme. Ka umbur të tokat ka humbur gjithë shkërë. Po, po, a pa tjetër që problemi i shpronësimit tokave dhe të pronave, pa tjetër që ka qenë ka rënduar ose ka qenë një faktor mi
familjen Toptani. Kështu që gjyshi nuk jetoi për të kuptuar që ato do vinin përsëri një ditë. Apo s'era dhënë asnjëherë. Gjyshi, atëherë për isë vërtetës, edhe në libre e shruan, nuk është se ka qenë shumë interesuar gjyshi mbas pronave të Toptasve, të gruas. Ishe më tepër i fokusuar në punën e ti, në veprimtarinë e ti shkencore, dhe Bile Babajti thonte ti mbaj pronat që ke nga mamaja, ti gëzosh, unë s'kam punë fare. Kështu ka pas ai psikologjinë e tij, si që janë shumë njerëz të apasionuar mas shkencës, dhe jo shumë mas anës materiale. Po babai pastaj, pastaj dhe babai shkoi i. Jo, babai, babai ishte më praktik në jetë dhe i natyrisht që pronat i pranojit. Nuk është se pati këtë lloj refuzimi. Që kishte gjyshi. Që kishte gjyshi, ishte ishte më elastik. Ose, bukur, duan, nga babai mori një pragmatizëm, ndoshta e po, kishte edhe një pragmatizëm që babai ti mungonte. Po, do doja një foto. Kam një foto të gjyshit me gjyshen, më duket ju ma dërguat. Po, është duhet ta kemi një foto kur janë bashk, ose më tregot lutem fotot e në qoftë se i ke, po. Po, kjo është një foto e gjyshes në... Është gjyshja? Po, po. Po, kjo është gjyshi. Kjo është gjyshi. Po, kjo është gjyshi. Këto janë foto të hershme. Më trego, çfarë do të kjo, shike? Kjo nuk është shumë e hershme, kjo është e vitit 55, ndërsa ajo e gjyshes është e vitit e viteve 30. Ajo, kjo është e hershme, kjo është e viteve 30. Unë bile po përgatis dhe i botimin e tret librit që thamë. Po, shumë e bukur, që a i bëri një libër për gërë. Për hirës vërtetës, është shqit. Do më libri... Kuj gjetë t'ju? I kështë ruajtur të gjitha? Po, pa tjetër. Kështë ruajtur... Atëherë, botimi i librit, me qenë se, po, ka qenë në Gjermanisht, ka qenë në Gjermanisht në vitet 20, edhe është botuar me pseudonim nga gjyshi, duke pas parasysh dhe, si thush, psikologjinë e kohës në Ballkan, në Shqipëri, ti shkruar është një gruaje, është pak mund dukeshe pak jo, nuk e di. Ai e ka botuar me pseudonim në atë vit. Dhe çuditërisht pastaj ka qenë iniciativa për tentim për qenë realiste Petraq Kolevicës, e arkitektit, i cili bërë një botim përkthim librit. E përktheu. E përktheu, se është kënë gjermanishtja. Dhe botimi më i plot, pastaj që nga edhe në geknisht, sepse gjyshi i shëshëdran nga profesor Ardi Andreca, i cili do arriti si thushë maksimumin. Se e përktheu në gjuhën që ai i këndoi gruas. Që ai i këndoi gruas dhe dukeshe pak më originale, më natyrale. Dhe çuditërisht nga publiku, nga lexuesit u pëlqye. Shumë e bukur, nuk e kam e veta, faleminderit që ma dha, por është në treg. Shikoj, këtu dëmë regjia, e bëjmë kështu, më nxirë të gjitha fotot dhe ne ndalojmë edhe tregojmë. Ja, këtu jemi komplet në një kohë tjetër, jemi me babaj dhe profesor Farudin Hoxhën. Gjithsesi, s'ka rëndësi. Rëndësi ka që pavarësisht në kohëra të ndryshme, ata kanë punuar fort njësoj, edhe për Shqipërinë, nuk morën asgjë me vete. Jo. Gjitha çfarë bën ata i ngelën Shqipërisë. Ideja është që ky brez nuk po flas vetëm për fushën e hidrocentraleve, hidroteknikës, por gjithë brezi, kjo duhet theksuar i viteve të para, ja prapë është një foto me profesor. Profesor Farudin Hoxhën, janë në Paris, në Francë janë, në vitet 74. Ky lloj brezi, ky brez, ka qenë, thash, jo vetëm hidroteknika, por përgjithsisht ka qenë një brez tepër i përkushtuar ndaj ndërtimit Shqipërisë, brez shumë idealist, që kanë sakrifikuar jetën e tyre, familjet e tyre, dhe... Kjo është e gjitha. Praktikisht kjo është e vërtet, jetën edhe familjen mund thuar. Për shembull, ju me babain, e shikonit shumë babain, apo babai ishte vetëm në punë? Jo shumë, sepse ishte në punë, por ishte edhe në objekte, në hidrocentrale. Ju merrte me vete? Gjatë verës, po, pushim me vetë verës.
Pushim atë veras venit për të parë. Shkonim, po. Ku çfarë u ka ngelur në mend nga ajo kohë? Nga ajo kohë ka ngelur mend për ne, për shembull kantieri i Fierzës i ndërtimit. Kush firma e Gon Gjadrit, në cilat hidrocentrale të rëndësishme në Shqipëri? Atëre, firma e... Ajo është hidrocentralet më të rëndësishme në Shqipëri, po. Por i numrojmë. Atëre, ai ka mbaruar, inxhinieri Gon Gjadri, mbaroi gjimnazin Qemal Stafa, me rezultate shumë të mira, dhe në vitin 55, dhe pastaj... Baroi inxhinierin fakultetin e inxhinierisë ndërtimit në vitin 58-59. Dhe në vitet e para deri në vitet 70 u mor kryesisht me projektimin e në grupin e projektimit të tuneleve të hidrocentraleve, devim shkarkimit. Mbas viteve 70 ky grup projektimi u zhvillua më tepër nga Ministria e Ndërtimit, që ishte, si të themi, në embrionin e tij, kaloi në u zhvillua më tepër dhe kaloi në institut. U bë një institut projektimi dhe se tush u mor më tepër që diçka më specializuar në fushën e projektimit të hidrocentraleve. Babai pastaj deri në 82-shin ishte nën drejtori i këtij instituti të projektimit. Nga 80-ta, le të themi, nga 80-ta deri në 90-ën ka qenë bashkëprojektues kryesor në hidrocentralet e Kaskadës Drinit. Nëse në fillim në Shkopet, Bistris 1, Bistris 2 ka qenë një bashkëprojektues sekondar ose bashkëprojektues i ekipit, në Kaskadën e Drinit ka qenë kryeprojektues ose le të themi ndërprojektuesit kryesor të tuneleve të devijim shkarkimit, Duhet theksuar dhe është e rëndësishme që në vitet 70-90 ai ka qenë dhe një ndërprojektuesit kryesor të tuneleve të Hekurudhave në Shqipëri, sidomos në Hekurudhën Elbasan, Prenjas, Pogradec dhe Tiran Vlorë. Duhet theksuar një sër tunelesh, ku i ka qenë projektuesi kryesor, dhe këtu duhet përmendur sidomos tuneli i Qafthanës, ndër tunelet më të gjata asaj kohe, 3.5-3.6 kilometra, ku ka pasur dhe vështirësi natyrshme që ndeshën në punëra të tilla, por janë të kaluar. Duhet të kësuar që në gjithë aktivitetin e ti, si të hidrocentraleve të projektimit, si të Hekurudhave, ja ka dalë mban, ose ja ka arritur qëllimit, vetëm saj të një bashkëpunimi të ngushtë me shok dhe miqë ndër më të mirët, si nga ana njerëzore, ashtu dhe nga ana profesionale. Mjaftot përmend këtu përse i përket tunelit Qafthanës, me qenë se tham... Një vështirë, i gjatë. Dhe... Shumë i gjatë, inxhinier Sokol Komanit, që ka qenë ndër... Jo vetëm një inxhinier shumë i aftë nga ana profesionale, po dhe njëri shumë i mirë, inxhinier Gzim Struga, një inxhinier tepër ta ishin shokët e babait. Shokët e babait. Dhe ju, jo, e kam fjalën ju, shokët e babait ishit gjithmonë bashkë, ishit dëgjoni gjithmonë. Atëherë un kam pas fatin e madh, që në rinin time, tri me këto shokët e babait që kanë qenë njerëz të një niveli shumë të lartë. Le ta fillojmë nga profesor Petrit Radovicka, që ka qenë një shkencëtar i rrallë, por mbi të gjitha një njerëz i rrallë. Ja, ku kemi profesorin? Ku janë këtu? Këto janë në Koman, duhet jenë, këtu. Në Koman? Në Koman, po. Profesor Petridi ka qenë, është vërtet nderi kombit, në më thënë është... Jo nga këto që japin presidentët. Pastaj, kjo është pjesë tjetër, do të nënvizoj pak punën e titujve që jepen tani. Por, flasim këtu, kam pas fatin që tri me këto shok, Petri Tradovicka, inxhinier Emin Mysliu, ka qenë një njeri i rrallë
Și fatmirësisht është akoma në jetë dhe ashtu profesor Farudin Hoxha është prapë një njeri jashtëzakonshëm. Si pra edhe si shkencëtar, po edhe si njerëz, se është e rëndësishme kjo. Po. E kompleton. Dhe tjerë e tjerë, se tash edhe s'vin shumë mendje. Ndërkohë më trego foto, të lutem. Vazhdojmë tregojmë foto, përveç shumë foto e bukur kjo. Atëre se arrova një ndërmiq të kryesor të babait dhe që ja stëlën fotot. E kam jem, si thosh, ndër edhe simpati shumë. Ky është inxhinier Ismail Ahmeti, një ndër zbatuesit e hidrocentraleve, kryesor. Një inxhinier i shkëlqyer, njëri i shkëlqyer, nivel një shkencëtar niveli tepër të lartë. Dhe nuk kam çfarë të shtoj më tepër. Ça foto të rrezikshme pas ka bër? Po, atëre kjo është në digën. Do po shikoj. Atëre kjo është digën e Vajontit, është në Itali. Është një digë që ka pasur një histori tragjike, sepse ka ndodhur një përmbytje para disa kohësh. Para shumë kohësh janë vrarë 2-3000 veta, por ka një karakteristikë që uji e kaloi digën dhe diga vazhdon të ngelet dhe sot e kësaj dite, siç është këtu. Kjo është foto e vitit 85. 1985 në Vajont. Ata shikonin digat, në para se të punoj këtu ishte ideja që ti shkoje jashtë dhe merri eksperiencë? Po, sepse atëre, mbi të gjitha, kam pas dhe puna ka qenë e tillë që për mbas prishjes me kinën, ta stacionim, pajisjet hidrocentrale u morën në vendet perëndimore, Francë, Itali, Suedi. Dhe përveç si themi konferencave ndërkombëtare, se kam përshtypjen se kjo është diku në një konferencë ndërkombëtare, kjo diga Vajontit, kanë qenë shumë vizita ose udhëtime pune për porositjen e pajisjeve të hidrocentraleve, sidomos të Komanit. Komani ka qenë një nga hidrocentralet që është bërë pothuajse plotësisht me pajisje franceze. Franceze, Komani. Franceze, Komani. Ju flisni për shembull tani dhe parfitro tani një zyrtar i kësaj kohe që shkon me porosit materiale. Po. Me tendera, me këto. Tani në atë kohë këto shifeshin si kur shkonin, a kjo është një foto shumë e bukur se kemi profesor Ismail Ahmetin, Emin Mustiun, profesor Farudinin, Petrit Radovickën, një nga emblemat e shkencës shqiptare, dhe babai. Gjithë bashk. Gjithë bashk. Ku janë këtu? Në Komën. Në Komën duhet jenë prapë. Në Komën. Dhe shtaj që diqë, për shumë, mendoj që në këtë mosh, për shumë, profesor Radovicka nuk duhet të punonte, po a i vinte prapë. Ata bëshin bashk kur bëhet fjala për të dërtuar. Profesor Radovicka ka qenë një shkencëtar i mirëfillt, ka qenë një njeri shumë i rrallë. Sa fatkeqësi që nuk flitet për këta njerëz. Ëh, shumë fatkeqësi e madhe sepse njerëzit dëgjojnë ja përsëri një ta foto, njerëzit tani po marrin një helm dhe dëgjojnë vetëm për tendera, korrupsion, spakun dhe nuk flasin, e din dashurin për atë dhe unë propagandë e Enver Hoxhës. Nuk e din që njerëzit kanë jetuar dhe vdekur për Shqipërinë. Rudina, kjo është një ndër metat e kohës që nuk flitet për këto njerëz. Këtu është se më ngacmojnë fotot. Ka që, ndalojmë, tregojmë fotot. Këtu është babai me profesorin Mimi Stiu, këtu janë mosk, në një rrugë në tranzit, kanë qenë duke shkuar në Kinë. Ky është mosk në 66-ta, duhet jetë. 66-ta mosk. Mosk, po. Sepse Kina ishte që na furnizon të gjithë kohës deri momentin e prishjes. Po, po, deri momentin e prishjes, çdo gjë ishte merresh në Kinë. Babai qëllonte që shkonte çdo 2-3 muaj shkonte në Kinë dhe rritë 2 muaj, 3 muaj, 4 muaj, edhe 5 muaj ka qëlluar. Në funksion të problematikave që nga qenë në punës. Për të porositur, për të Për probleme teknike, për lloj-lloj problemesh. Kryesisht probleme teknike që dinin në atë kohë. Po inxhinierët që vinin ishin kinez? Kinez, po. Punohet me inxhinier kinez? Kinez, edhe të nivelit shumë të lartë. Të nivelit të lartë? Nivelit shumë të lartë. Me ato që ka bashkëpunuar babai, unë nga ato që më ka thënë, po, inxhinierët kinesë nivelit tepër të lartë. Ashtu si dhe inxhinierët rusë me cilët babai ka bashkëpunuar në fillimet e karierës ti.
të nivelit të për të lartë. Është momenti ta theksoj, inxhinierët rusë, ose shkenca ruse, le t'i themi këto gjëra, sepse është në shkencat dhe përfaqësuesit e saj, sidomos për shkencat për matematikën dhe shkencat e aplikura, ndër shkencat me nivelin më të lartë botëror edhe sot. Për shembull, më thonë gjithmonë babai, matematika franceze dhe ruse janë matematikat në nivelin më të lartë botëror. Edhe sot vazhdon kjo problematik. Do me thënë, që shka në bashkëpunim vare nga marrëdhënia e shtetit shqiptar, kur ishin rusët, vinin inxhinierët rus, por më të mirët e përfaqësuar, pastaj kinezët, kur vjen momenti që fillon perëndimi, në çfarë vite filloi perëndimi ty në Shqipëri? Tu, këtu është e rëndësishme theksohet edhe diçka, sepse ka pasur abuzime, sidomos pas 90-s, nuk duhet përmend emra tani, udhëheqësh demokrat në atë kohë që thoshin që hidrocentrale u bën nga rusët ose nga kinezët. Një gjë absolutisht absurde dhe e pavërtet. Me ato patjetër që ndihmuan, asistuan, por këto vepra ka qenë, ta them, me atë më të lartën, me përgjësi më të lartë, si shpë ka të dhe babaj, kanë qenë, autorësia tyre ka qenë të cishë shqiptare. Kjo vërdetua dhe mbasi ikën inxhinierët rusë dhe rusët dhe kinezët. Po, punuan për sëri? Po. Inxhinierët tanë? Po, gjithë firmat në për, në digën, në tunelet, në gjithë objektet, kanë qenë të inxhinierëve shqiptare. Kjo. Po, Bistricën dua të di diçka, sepse ka qenë ndër të fundit që është bër. Po. Centralet e fundit. Jo, Bistrica ka qenë ndër centralet e para që është bër, kur ka qenë ndër centralet e fundit ka qenë Komani. Komani po, është nga të fundit. Po, ndër si quhej Komani drita e partisë duket? Jo, edhe unë se kam mirë parasysh këtë punë. Se kishin emrat. Duket se Fierza ka qenë drita e partisë. Fierza, okay, në rregull. Në fakt Fierza dikur mund të ishte e partisë, por tani është drita e Shqipërisë. Po, tash është drita e Shqipërisë dhe këtu është ndër si thosh pikat që është e debatueshme, por le ta lëm pak më vonë këtë, nëse do kemi mundësinë. Jo, e themi edhe tani, s'ka gjë, përse? Jo, sepse është një ndër, atëherë, janë bërë shumë vepra, para 90-s, dhe shumë sukseshme. Vetëm para 90-s, duhet të themi, se mbas 90-s nuk është bërë asgjë. Mbas 90-s nuk është bërë asgjë. Jo, përveç janë shkatruar ato që janë bërë? Mbas 90-s nuk është bërë asgjë, për hir të vërtetës, vetëm është shkatruar çdo gjë. Domthonë, çfarë bën u shkatruar? U shkatruan ekurudhat, u shkatruan uzinat, ko fabrikat, kombinatet, ajo që s'ndodhi në asnjë vend lindjes, mënyrën më absurde. Hidrocentralet nuk u prekan. Kjo këtë e kam menduar. Hidrocentralet nuk u prekan. Supre. Më thonë u shitën. Po, tani u shitën. U shitën vetëm Bistricat dhe Ulzat e Shkopeti. Po. Se po të ishe shitë dhe kaskata Drinit, pastaj nuk e di se me qa do ndryqoshim neve sot. Zoti Reso më ka thënë që kaskata e Drinit të shkërkuar të shitet. Nuk e di, nuk ka përmëndur e emra, ka thënë ka vdekur njëri prej inxhinierëve që ka qenë takim me Zotin Berisha, një tjetër është gjallë, por pa. Nuk e di a fletë. Ka thënë dhe Zoti Berisha ka kërkuar atyre ta ndimonin për të shitur kaskatën e Drinit. Po, tani, unë për hisë vërtetës, nuk është se jam plotësisht i sigurt për këtë punë, por e kam dëgjuar që ka pas alternativa për shitje dhe kaskatën e Drinit. Ka pas alternativa. Baba e dinte këtë gjë? E dinte. Ç'a tha? Çfarë tha baba juaj? U skandalizua. Sipas ti çfarë do të thot shitja e kaskadës, privatizimi i kaskadës? Privatizimi i kaskadës Drinit do ishte fundi i energjetikës shqiptare dhe në këto kushte, edhe më përpara, po në këto kushte që jemi sot, që energjia është mbas sidomos mbas luftës, mbas konfliktit që ka ndodhur në Ukrainë, nuk e di si do ishte situata. Ne praktikisht humbesnim pavarësinë, se po humbe energjinë, humbe pavarësinë. Po tani nuk e di se me çfarë do ndryqosh Shqipëria në këtë periudhë. Do ndodhte kjo gjë. Kjo, do ishte, do të thonë, nuk e di. Do ishte katastrofë. Po kur u shitën ato centralet ku ai punoi, çfarë çfarë babai? Po. Pati një tronditje të madhe. Sepse të ndite të madhe, sepse aty kishe filluar karrierën, kishe kujtimet më të bukra të jetës ti. Aty kishe filluar karrierën, kishe edhe hapat e para të saj, dhe ju duk diçka absurde dhe tepër
I merte dikush mendim, babait? Për shembull, aktualisht jam duke folur për Ulzën Bistricën. I morën mendime, pyetin njëri çfarë mendon? Kush për shembull? Po, shteti në atë kohë Berisha ka qenë kryeminist. Po, jo, nuk jo si ka marrë asnjë mendimi. Nuk e pyeste. Jo, absolutisht. Se ka pyetur. 2013 janë shitur. Po në maj 2013 janë shitur 100%. Po po. Mbajmë taksioneve, është shitur firmës Kurum, Ulza Shkopeti dhe dy Bistricat. I ka Kurumi, po. Babai në atë kohë ishte gjallë, ishte po ishte gjallë, po gjallë, po i pafuqishëm. Pafuqishëm. Ka një ndryshim të madh, është gjallë, i gjallë, i pafuqishëm dhe pa një ishte... Nuk fliste, nuk apo thuaj s'ka vesh. Jo, fliste. Tani fliste në familje, po s'kishte ku të fliste në vend tjetër përveç të familjes. Kjo ishte gjitha. Ndërkohë ato ishin në çfarë tregonte baba? Ishin hidrocentrale funksionale, domethënë nuk. Atëherë ato ishin hidrocentrale funksionale, më tepër se funksionale, për hir të vërtetës ishin të rikonstruktuara me një kredi gjermane të asaj kohe. Jo, kredia gjermane ka qenë në viteve 99. Nuk e diam kujtohet mirë, po ka qenë në viteve 99 dhe në Bistricën 1 dhe Bistricën 2 janë investuar rreth 22 milion euro për si thosh riparimin e tyre. 22 milion euro nga shteti shqiptar? Jo, nga kredia gjermane. Po, nga kredia gjermane që shteti shqiptar apo shteti? Po, dhe që duhet ta paguaj shteti shqiptar dhe unë. Se paguon akoma shteti? Unë se di, tash nuk jam i sigurt, por afati kredis, edhe babai ma thonte, po dhe e kam lexuar, ka qenë deri në vitin, jo ka qenë, po është deri në vitin 2044. Pra unë nuk e di si është situata tani. Normalisht që ata të kenë bler Kurumi këtë dhe kredin e ka lënë shteti shqiptar. Kjo do ishte fatale. Po. Apo kështu mund të jetë? Kështu mund të jetë. Kështu mund të jetë. Nuk e di, nuk e them me siguri të plotë, por kredia, afati kredis këtu ka qenë 2044. Vjedhje, 31 dhjetor i vitit 2024 duhet të shtyrë kredia ndaj do duhet investiguar për këtë rast. Uroj që ata që kanë nuk besoj se është e vështirë të bëhet. Mund të kuptosh kush e paguan kredin. Tani letrat, dokumentat, kontratat, gjitha duhet jenë aty. Për të kuptuar nëse shteti shqiptar vazhdon paguan kredin apo ata e kanë blerë edhe kredin. Këtë nuk e di. S'di ta them me saksi. Po pavarësisht këtij fakti, një fakt tjetër i rëndë është që ajo ka qenë në rregull, si më thon, në një vend që ti ke hedhur ai shumë para, pse duhet ta shisje? Absolutisht që të dy hidrocentralet kanë qenë në eficiencë të plot dhe kanë qenë shumë rentabël dhe prodhonin energji. Unë s'po them se prodhonin sa fjerza, sa kaskada dritit, ishin se nuk duhet të futem në probleme teknike tani, por rreth 10% të prodhimit të kaskadës, po, do disa miliona euro në vit. Pra, kjo është e gjitha. Miliona euro në vit, që tani ti dojt e oblesh atyra. Po, jo, s'ke nevoj të oblesh, ato i shesin, ato i menagjojnë për hesap, jo, në qofë se shpremi kështu më mirë poblore për hesap në tyre. Po. Nuk, as blen do. Dhe në momentin që është në shkurë kontrata e shqitbjerës tyre, firma turke nuk i jepte asnjë lloj shpjegimi dhe asnjë lloj llogarie më shtetit shqiptar. Sepse ato janë shitur 100% të aksioneve. Dy vepra, le themi shumë rëndaje, edhe Shkozeti, edhe, më falë, Ulza me Shkopetin. Të gjitha të shitura. Po të gjitha, po tjetër. Po tjetër. Jo, e kuptoj, e dim që janë të shitura, kemi folur, po tani jam duke folur me djalin e njeriu që la jetën të ato hidrocentrale. Dhe kush e di, kur ktheheni në kohë 2013-ën. Po. I kujtohet babai si sa thoshte çfarë si. Me thënë drejtën ka qenë të pak më vonë ka ndruar jetë. Për hir të vërtetës ka qenë jashtë mase i trishtuar, le ta themi kështu, pa i dhënë shumë ngjyrime dramatike. Ka qenë, nuk po themi se që ky faktori kryesor që ndroi jetë, por pa diskutim që një ndër faktorët që ai u dëshpërua dhe u idhrua jashtë mase, patjetër që ka qenë ky dhe ka ndikuar edhe në shëndetin dhe psikologjin. Kjo është e padiskutueshme. Jo vetëm babait, po dhe të kolegëve të tij. Po. Të cilët nuk jetojnë në shumicën e tyre. Një pjesë, po, shumica nuk jetojnë dhe një pjesë jetojnë. Dhe Rudina, po
hidhem diku tjetër. Jo, ishte, kjo është e rëndësishme, që njerëz, s'po flasë vetëm për babajna, se tani dukemi sigur... Jo, unë nuk kam ftuar të flisnim për babajnë, në fakt, po, shumë kënaqësi. Tani, nuk duket shumë modeste që të flasë vetëm për babajnë, unë du të flasë për gjithë brezin e tyre dhe skuadrën e tyre, sepse këto kanë qenë vepra që nuk mund bëshin vetëm nga një njeri, as nga dy njerëz, as nga tre njerëz, por kanë qenë u realizuan si rezultat i bashkëpunimit të një ekipi, le të themi, të shkëlqyer. Ndan, ka qenë një kapiten skuadre, unë gjithmonë e them, e flasim si me shaka, le të marim, supozojmë, marim Hollandën e Krojfit, vidi 74, ka qenë një kapiten skuadre, që unë them gjithmonë ka qenë Petrit Radovicka, a i ka qenë kapiteni. I këtyre qunave që bënë hidrocentralet e Shqipërisë. Pastaj ka pas, kanë qenë dhe lojtarët e tjerë të rëndësishëm, ku dikush ka pas kontribut më pak, dikush më shumë, por të gjithë kontributet e tyre krijonin një ekip perfekt dhe që arriti këto rezultate. Pra, jo, se është rëndësishme, se du t'jemi njerëz modest dhe mos dukemi si Beluli, themi. Jo, Beluli janë këta që e vodhën Shqiprin. Këta që e vodhën Shqiprin do 30 vite. Këto, ndërtimi hidrocentraleve dhe i shumë veprave nuk ka qenë me merit asë e vetme, asë e babait, asë profesor Petritit, profesor Farudinit, por ka qenë rezultat i një pune të shkëlqyer në skuadër, në grup. Ka qenë kontributi i gjithë njerëzve, edhe jo vetëm inxhinierëve, po dhe i punëtorve më të thjesht, mekanikëve, montatorve, që, më thonë e babai, rrinin derin breznuj, në dimër, në fjerës, kanë qenë gjithë heronjë. Kjo është realiteti. Dhe për këto njerëz, më falë se të nërpresë, në mënyrën më paradoksale dhe më absurde nuk flitet. Nuk flitet. Fare. E dim se nuk flitet, sepse thuhet që këto janë punë të partisë, të komunizmit, që duhen haruar. Po shtidhje ka kjo punë? Këto e bëjnë të gjitha ata që e shkatruan. Që e shkatruan me qëllim, nuk ka asnjë dyshim. E shkatruan për përfitime personale. Po. Kjo është e dukshme, sepse ata që hodhën firmën për të shitur pasurinë e Shqipërisë, e kanë quar diku, parat e tyre. Nuk kam dyshim për këta. Ndërko, vazhdem të regojnë foto të një kohë tjetër, të një kohë që duhet të reguar dhe duhet pasur, jo droje, po krenarie madhe për ta të reguar. Po. Këtu e jemi? Po, këtu është babai, është, le themi, në ato vitet e Bistricës në rininë e ti. Sa e rëndë duhet tjetë, ama momenti që a i ka marrë vesh 100% Bistrica u shqit, puna e ti. Puna që a i e bëri... Po, e rutina të thash... A shpërblim, si me thënë, me rogat... Rutina të thash, jo vetëm puna ti, po puna e gjithë kolegve ti... Po puna e një jetë, e një jetë e sakrifikoj familjen. Po, pa tjetër. Dhe pushimet e verës ju i bënit në hidrocentrale. Po, pa tjetër. Po, këshu është e vërteta. Tu jemi të gjyshi. Tu jemi prapë një gjyshi. Që ne thamë, ishte një inaugurim ure. Po, inaugurim ure kërë. Kozogut. Kjo është, jo... Kjo nuk është e kohë zogut, kjo është e viteve 26, le themi, në bas shtirimit. A, vërtet, me ndovas, duke i parë të veshur ashtë mirë, është e një kohë tjetër, se pasaj ndryshuan. Jo, këto janë inxinjere, ndoshta mund t'jen teknikë Jugoslav, kam përshtypjen, nuk e di. A, Jugoslav. Jugoslav. O, më duke se shurës një kapo atje. Në gjanë pak me shurës një kapon. Ka mundësi, nuk e di, së jam i sigurt. Me njëse që di që të rinë të istu një kapo më basë, të rinë të njërët para. Jo, nuk është besoj se... Mund të kemi gabim. Jo, se besoj se është istu një kapo. I një janë, po jo, se besoj. Vashdoj me fotot. Nuk e besoj. Prap jemi... Për së rikëthejmi tek babaj dhe Farudin Hoxha. Farudini, në fakt, është rikëthyër. Unë e kam intervistuar Farudinin kër u drejtoj Keshin. Po. O besoj... Në një moment shumë të rëndë, me sa duket krenaria atyre njerëzve gjeli në këto vite, në këtë foto, e gjithë dhe bashkë, e gjithë skuadrës, dhe të lutem dhe në fund me ambyll me foto të plot në ekran, sepse kjo është skuadra e djemve që bënë
Shqiprin, mere mën, kur shikon tani që bëhet luft për këtë dhe kupton që farë vlere ka energia, ata ishin. Le themi këto janë... Një piesë, atyre që duke, ok. Le themi janë 5 lojtaret kryesor të skuadrës. Mirë, mirë, tani edhe tani, me lojtaret kryesor njohin njerëzit. Pa tjetër që ka shumë në prapa vi, po nuk i din. Po kjo është vërtet një... Foto shumë e bukur, foto shumë e bukur. Unë e kam marrë, unë fakt e kam botuar nga arkiva babait. Kjo është... Pastaj ju, që ndruat në Shqipëri, i këtë që ndodhe me ju në bazdekes e babait? Atere, unë bazdekes e babait në funksion të... edhe të kushteve të ndrysh, që lindën mas kapitalizm, mas përmbysis, mas ardhjes demokracisë, u mora me aktivitete, ju përshtatëm se tush kushteve tjetës, u mora me aktivitet privat, ta shëgua nga gjyshja disa prona, jam marrë me investime... Do me thëmë gjyshja, se babaj që bëri shkencë dhe gjyshi... Po. Nuk planë gjë. Po, tishe për babajnë dhe për gjyshin, ishe, po, asi gjë stanë. Përveç se veprat e tyre shkencore, si teorike, ashtu dhe praktike. Ata realisht punuan për Shqiprin, por ajo që ju la, mendoj me shduket për Niprit, ishte vetëm gjyshja, që ju se keni njohur, dotë. Unë se kam njohur, thjesht e kam në tregime dhe... Ju nuk jetoni në Shqipri? Jo, unë jetoj pjesë më të madhe në Austri, në Vjenë, në Austri. 4 vjetë që jetoj në Austri, në mënyrë më... temi më të vazhdushme. Se kam dhe më përpara që shkosha në Austri, por këto 3 vjetë kam më tepër që... Po, ndërkohë, pavarësisht faktit që ju jeni shpërngullur, veç duket ju rikëtheni, këtheni dhe doni që të botoni librat, i këtheni... Rudina, ideja është kjo, duke marë parasysh që nuk në pas viteve 90, këto njerës që kam bërë gjithë të punë, nuk përmënden, kam një loj si të tush misioni, ose një qëllim që ti promovoj këto vepra. Dhe duhet të eksuar e diqka, jo vetëm inxinjerët të hidroteknikës, por dhe ushtarak, dhe mjek, dhe agronom, geolog, njërës të gjithë fushave, kanë kontribuar jashtë mase, kanë kontribuar jashtë mase, dhe kanë sakrifikuar çdo gjë. Dhe vepra të gjithëve duhet promovohet më tepër, sepse të gjithë janë lënë arres. Këto kanë, për hirës vërtetës, kanë një avantaj, sepse puna e këtyre nuk është te kaluar akoma nga etanishmja. Jo, do të, sepse nuk kemi në hidrocentral për momentin. Ja, pra, kemi Skavicën. Është ideja që Skavica do bëhet. Fliste babai për Skavicën? Fliste. Thoshtë që mund të bëhet, që duhet bërë? Mund të bëhet, ta një Skavica ka disa diskutime, dhe në kone babajt, babajt ka qenë një variantit vjetër Skavicës, leta që e më këshu, që përmbyste më shumë toka, kanë qenë toka pjellore, bujësore, në zonën e Dibrës, që kanë qenë cilësia një, por në sistemi ka luar atere, kishe një avantaj që atere shpronsoshin dhe s'kishe kosto. Ta një kemi një loj kosto. Janë dy variante Skavicës, është pak i histori, pak e komplikuar dhe pak e gjatë. Ju e dini përshka këtë babajt, a i fliste në shpi me ju, me mamanë, si? Jo, a i... Ga që ju që të biseda? Babajt ka qënë ndër partizanët, ose ndër, si tush, njerëzit që donëte, që e përkrante ndërtimin e Skavicës, dhe thonëte që do ishte një gjë shumë rëndësishme. Për pavarësin ekonomi energjitike të Shqipërisë? Hidroenergjitike të Shqipërisë. Atele nuk u bës sepse kinezët e lanë, u largua, nuk ndimuan në kështë e shtja, apo tokat, ishte dhe tokat që do umbisë. Atere, kryesoria ka qenë për Skavicën në kohën e regjimit që shkoj, ishte që ana ekonomike nuk e përballon dhe do të mëndërtimi e Skavicës. E kuptoj. U la për këtë pjesë. E kuptoj, s'kishtë më para. Nuk ishte më para. Por, po t'ishtë ndërtuar ajo, Skavica edhe Bushati, sepse kaskata drinit ka ngellë, do më thënë, përgjusëm. Janë ndërtuar tre hidrocentrale, Fierës, Koman dhe Vaudejës, dhe Skavica dhe Bushati mungojnë.
Don... Që tani nuk i diet, bas, a, ja në ko për të provuar, për të matur forcat me këtë brez. Tani të shofim çfarë rentabiliteti do ketë ndërtimi skavicës, se është shumë e diskutueshme kjo punë. Është shumë e diskutueshme. A ja vlen të harxhosh kur nuk e di sa do sjellë? Problem tjetër është, nëse do më lejosh, është problemi i lumit vjosës. Kam një foto, ma tregot lutem vjosën, sepse më bëri përshtypje shumë, dhe doja të pyesja, kisha një foto që tregon. Po. Çfarë tregon kjo foto? Atëherë kjo është skema hidro teknike e vjosës që ka një potencial të jashtëzakonshëm nga pikpamja hidroenergjetike, se po flas tani si specialist i kësaj fushë, por jam bërë specialist vetëm nga babai. Dhe kush e ka për këtë skemë? Kjo është bërë nga Universiteti i Tiranës, nga inxhinier Gjemal Gjata. Është bërë. Dikur? Dikur. Nuk më kujtohet viti. Në qofë se skemën hidroteknike e ka bërë të Drinit, e ka bërë profesor Radovicka, kryesori, ka qenë dhe babai bashk autore e tjerë tjerë, kjo është bërë nga Universiteti i Tiranës. Dhe është një skemë shumë e sakt dhe shumë e mirë. Dhe lumi i vjosës ka një potencial hidroenergjetik të paparë, është mbas Drinit dhe është gjynaf që mos shfrytëzohet. Po, tani përfundimisht ai do ruhet, është lumi më i egër, do mbrohet, nuk ka të ngjarë të preket. Përse i përket pjesës lumit të egër, kjo ka pikpyetje të mëdha. Është apo jo lumi i egër? Se lumi i egër, nuk e di çfarë them. Nëse, më thënë, ato kohë ishte ideja që duhet të shfryzoj vjosa, më thënë, ishte bërë kjo skemë në basë cilës po tani, që ti përfitoje? Rudina, në gjithë vëndet më zhvilluara të Evropës, le të flasim të Evropës, më marim Austrinë dhe Zvicrën, njerëzit ose shkenstarët janë me lapsed whole, ndorë, më thënë, sa fiton, sa humë. Duhet vështë në balancë ekologjinë dhe pse duhet hidhen me 100 milion euro, me 10 milion euro në detë, për le të themi për anën, le ta edhe mund ta diskutojmë këtë, për anën turistike. Jo, nuk e diskutojmë dot se është mbyllur. Tani ka përshtypjen është e mbyllur pak tani për tani. Tani në Shqipëri mendimi im është shumë gjëra në Shqipëri nuk ka gjëra të mbyllura definitivisht. Mbyllen. Është vërtet. Mbyllen dhe hapen prap. Po. Unë pas të interesave. Ka dhe një gjë që ne do të shfryzojmë dot të gjithën, e kemi me Greqinë. Jo, dakord. Ka pas marrëveshje në atë kohë. Babai Bile ka qenë drejtori për një periudhë drejtori i Komisionit Ujërave që merreshe me ujrat me fqinje, shkonte në Greqi. Dhe kam pas mirë kuptim plot, edhe për vjosën dhe për Drinën e Zi, kanë qenë shumë probleme. Por ideja është kjo, që është gjunaf për mos u zgjatur më, që gjithë kjo energji që prodhohet nga vjosa, të shkojë kot. Të shkojë kot, mos shfrytëzohet. Sa energji prodhohet nga vjosa? Për shkruar një ide. Unë nuk kam shumë i sakt, dhe nuk du t'jem i pasakt, në qofë se do të them shifra, por unë du të them që energjia e vjosës është mbas Drinit. Mbas Drinit. Është afër mbas Drinit. Është e dyta mbas Drinit. Kjo është e gjitha. Dhe përkthehet në 100 milion euro. Megjithatë kur mendoj që këto s'do ishin në, nuk do ishin të shtetit. Këto ishin të shumë private, se të cilët nuk e di kush i merr, të siç ka ndodhur me zdi të them, sepse mendoj që më mirë që po e ruaj. Atëre, është diçka tjetër. Ana ekologjike dhe ana turistike. Çfarë turistësh kemi? Në Vjos. Në Vjos. Çfarë turistësh kemi në Vjos? Basë do kemi. Po ku do jenë këto turistë? Në Përmet, në Kërcyrë, në Tepelen. Po, iqë pjesën e Përmet dhe Kërcyrë, se nuk... Atëre, nuk këtë diskuton njëri që të prishet Përmet dhe Kërcyrë. Plus që ka dhe një gjë. Teknologjia sot e ndërtimit dozetareve është që ndërtohen dhe nuk prishet as një loj, temi, ekologjie. Ka dhe një gjë, neve nga ka hyrë që ai sikleti nga periudha që ndaheshin hidrocentral pa fund. Keni parasysh atë periudhën? E kuptoj. Deri në 2013-ën, kur çdo antar i qeverisë kishte një hidrocentral? Po tani, ajo është... Edhe kjo me çduket i ka trëmur njerëz dhe kanë thënë më mirë prezervohe, se sa të kesh kaj shumë. Babaj, kishte lidhje me atë skem? E kishte... Me qil? Me... Skemën e ndarjes hidrocentraleve. Në kuptimin e kishte dieni? Atëherë, babai ka qenë gjithmonë për kras i hidrocentralëve të mëdhej në Shqipëri, edhe jo hidrocentralëve të vegjël. Pse? Dhe ato prodhojnë. Sepse hidrocentralët e vegjël edhe shpërndajnë shumë, dhe shkatrojnë më shumë, dhe nuk prodhojnë asgjë. Më thuj ti tani sot,
Kush është një hidrocentral i vogël që prodhon energji? Po të heqësh kaskadën e Drinit, kush do ta mbante Shqipërinë? Kush është hidrocentral? Më thuj një të vogël, kush është? Kuptoj, kështu që babai pretendonte që nuk gjithmonë mos të shkatërrohet me të vogël. Ka qenë partizan i politikës së ndërtimit të dosar Mdhej. Nga Skavica, duke përfshirë dhe Vjosën, ë? Edhe për Vjosën ka qenë pro. Po. Për një hidrocentral të madh? Për gjithë tot Mdhej, më duket, edhe kjo është diskutim teknik, Kalivaçi nuk ka qenë pjesë e idesë ti. Nuk e di se për çfarë arsye. Nuk e di se për Kalivaçi mos gaboj ka qenë italiani, ka marrë Beketi? Po. Ka mundësi. Ka mundësi. Pra, është rëndësishme kjo rutina. Do të thënë se turistët që vinë këtu dhe bën partizan të mbrojtjes ekologjike të mjedisit ton në Vjos, janë të parët që në vendet e tyre i shfrytëzojnë maksimalisht potencialet e tyre hidroenergjetike. Tu vinë për të qetësuar, andaj duan. Aty duan, ashtu. Këtu edhe nuk është se janë. Domethënë fliste, babai fliste edhe për Vjosë. Absolutisht po. Edhe për Devollin. Edhe për Devollin. Devollin nuk e kemi ne, më duket, edhe ato të shitur e kemi. Nuk jam i sigurt. Dhe nuk. Dhe Devolli është një lumë me një potencial hidroenergjetik të papar. Devolli. Po. Vetë Shqipëria është diku ke 20 miliard, ka një potencial hidroenergjetik të papar dhe nuk është shfrytzuar gati as 50% e tij. Dhe është gjunaf që dhe vazhdojt me politika ekologjike, ndërko që me 100 milion euro derdhe në Adriatik. Ndërko që ne jemi pikërisht në një kohë kur qa vlere ka energjitika, qa vlere ka lënë. Se di, edhe kur kam folur për tapin, dhe kjo ka ndodhur atëre, ftova specialistët që kishim punuar, të cilët nuk e dinin që ne nuk përfitonim nga tapi, me sa duket edhe nga kjo anës detit të palar, anës dritës të papar. Profesor Bardhulli Resu e tha shumë sakt, pjesën e tapit, ajo është një skandal në vete dhe aji ka shpjegu shumë qartë të punë. Dhe për fatë mirë, aji është një nga njerëzit që dele dhe fletë, se shumë e rëndësishme të flasësh, dhe nga të smonë mira të tjerë. Po, aji është një intelektual me shumë kura jo, unë e kam të shumë mikë, dhe i ka thënë gjërat në mënyrë shumë të saktë dhe shkencore. Është dhe specialist, është dhe ndër specialistët më të mirë. Se du them, në hidrocentrale, s'ka qenë vetëm ana projektuese e ndërtimit, ka qenë dhe pjesa mekanike, inxhinier mekanik, elektrik, Bardhulli ka qenë ndër, profesor Bardhulli Resu ndër inxhinierët kryesorë, bashkë me profesor Mihal Jurgonin, një ndër inxhinierët më të mirë elektrik. Duhet ta përmendim këtë. Unë dua vetëm të ftoj ata që janë në jetë të tregojnë, më thënë pa droje, pa pik modestie, se shë modestit të kesh, nuk ka lidhje, edhe pse ju njerëzit e mënë që gjithmonë janë modest, nuk e më dëshim, po unë do duha të haronin modestin dhe të tregoni për punën e tyre, dhe kur ata nuk jetojnë të fëmijët e tyre të mund të vinë, dhe të tregojnë dhe të krenojnë me punën e prindërve për të edukuar një brez që e do vëndin, sepse pikërish këj mungon dhe i mundon shqiptarët që e lënë pastaj. Nuk është tjesh puna për treguar punën e prindërve, Rodina, por për treguar dhe vlerat që janë krijuar në këtë vend nga shumë breza, me shumë sakrifica, me shumë mund, dhe kjo them është shumë e rëndësishme. Një vend si Shqipëria që për hirë vërtetës ka përjetuar një lloj, le ta themi, pa doreza, do një lloj degradimi nga të gjitha anët, arsimore, kulturore. Unë thash, se e folëm dhe më përpara, thjesht pjesa e kujtimit këtyre njerëzve, jo vetëm të inxhinierëve të hidrocentraleve, është zero. Mjaftot përmendim kriteret që përdoren sot, duhet theksuar kjo, për një plak përkujtimore, një emër rruge, një, s'di çfarë them tjetër, shohim, unë nuk duhet as të vlefsoj asnjëri, sepse gjithë njerëzit kanë personalitetin e tyre, por shohim njerëz që në për plaka ose në për emërtime rrugësh që nuk kanë asnjë lloj kontributit veçantë, që nuk i meritojnë këto. Nësë ata janë njerëzit e dritës në Shqipëri, të vetëmit njerëz po, për cilve kemi dritën. Po,
Kjo është, thash, kjo është avantazhi i këtyre njerëzve që për momentin vepra tyre vazhdon të rezistojë, se nga këto marrim dritën. Kur bëhet skavica, ndoshta do të kalohet, por për momentin kjo është. Është nderuar babai ose gjyshi ka pasur? Po. Po, kam marrë disa çmime republike. Deri pas 90, para 90-s. Para 90-s, po çmime. Pas 90-s? Jo, nuk kam marrë. Gjyshi ka marrë, pas 90-s ka marrë çmimin Kal Gega. Ka marrë. Mas 90-s. Mas 90-s. Ja, të paktën. Mu vje keq që nuk kam projektin e urës gomësiqës. Po hidhemi ke gjyshi që është shumë original dhe është një formulë originale e tij, se Rudina këtu do të kemi parasysh që një shkencëtar duhet vlerësuar edhe nga punët originale që bën. Prandaj është shkencëtar. Po. Dhe ne kemi pasur ura, ne kemi pasur, sepse kjo është ideja një Shqipërie në errësirë që mbas 90-s doli në dritë befas. Po. Si në errësirë, ju i pat fotografit dhe ju ju e dini veprat që janë bërë dhe njerëzit që duhen kujtuar dhe nderuar. Prandaj të falenderoj se ndoshta ka dhe diçka që njerëz si ju që i përkisni këtij brezi që keni qenë me këta njerëz që jeni rritur në këto familje, e quani edhe të pavlerë të flisni, kam përshtypjen. Unë e di që ju e kishit vështirë të flisni dhe po pse çfarë do them, më thaf kur ju pyeta. Po. Sepse ju e quani të e keni të brendshme të gjithën dhe nuk doni ta shfaqni, po bët shumë mirë. Unë thash në fillim, e konsideroj vetëm me fat që jam rritur në me këto njerëz, me babain dhe me shokët e tij, domethënë. Është fat i madh sepse kanë qenë njerëz me shumë vlera, jo vetëm nga ana profesionale, por edhe nga ana njerëzore. Domethënë, kishte çfarë të mësonje prej tyre. Kjo është kryesorja. Edhe ata që na ndoqën kishin çfarë mësoni nga ky emision dhe unë ju kujtoj gjithmonë, ju vetëm subscribe Dritare Televizion, por bëu kontributor, bëu bashkëpunëtor yni, tregoj historinë tënde, tregoj jetën tënde, tregoj jetën e prindërve të tu. Kemi nevojë të ndajmë vlera në këtë vend, sepse ky është vend me vlera. Kjo është pak po e sigurt. Ju falenderoj shumë që ishit sot. Mesi. Zoja Rudina, falenderoj jashtëmase shumë dhe edhe një herë e theksoj dhe e nënvizoj emisioni që bëni është me shumë vlera për Shqipërinë dhe shqiptarët. Faleminderit. Tani jemi më shumë jashtë se sa këtu, por rëndësi ka që të hapim dritare dhe të shohim njëri tjetrin. Kjo është shumë e rëndësishme. Dhe ndaj është kjo dritare, dhe ndaj ka këtë emër, dhe ndaj mbas jush është ajo baltë, që është balta e këtij vendi, që është balta jon, balta që ka bërë këtë vend. Faleminderit.